And it's Allah Azza wa Jal. Like field men get on. So any fjallë urt, any fjallë modhe, për ata njerë që dëshirojnë të realizojnë ondrat e tyre, vetëm të kujtojnë. Nëse gjenetë është në ondër e jonja, duhet më usuna për i tyre. Nëse takimi jonë me Allahun, me pace e parë, me gzim, e dëshirojmë atë, duhet të zhuhemi nga gjumë. E Azhjerusi i ka dy gzime, një të kurbanitar, edhe një përdel për Allahut për agjerimin që e ka bo. Lumjaj, lumjaj, u quzë a omrën e vete ka realizu, që tjetë i gzushëm, po që shetë i njeri gzushëm pa agjerim pa punë të mira. A i smutë nuk di që shetë i gzushëm ditën e bajromit, nuk di që kam i thonë ati ditën e bajromit, që kam i rrua ti, namaz jo, dhe pali jo, kur gjuhë, që kam i rrua, në agjeru jo, që ka i rrua në agjerim? Meritojnë me joru një njeri që ka bo namaz, pa ndërprej, që t'kallon atë një taralimi i këtë mujtë Ramazonit, që nuk kallon ditë pa agjeru, që është përpjek tje këta ma shumë sadok, është përpjek që këta ma shumë këtë i lidhën me fjallin e Allah, këtë njeri ja urën Ramazonin, Bajramin, këti njeri ju, ja urën edhe me lajke dhe përkëzojnë, kur të talëshan këtë bërë. Dhe këtë njeri është i këzushën edhe këtë dhe Allah, E nësë Allah në zotën, në bëmë prej rëpetit sinqer, që ato që dëshmojnë me gojë, ta vërtetan me vejtë atë veta. E të punojnë këta ma shumë, që vërtet punë të tona kënë një anije, e cila dhëtë në shpëdën, nga fitnet, nga sprovat, nga gjinohat dhe me kotët, e kësë e bote. Elhamdulillahi wahde, wa salatu wa salamu ala men la nebije ba'de. Falenderimit në kërën vetëm Allah në zotën, Salavatet dhe selamet në Allah të tërkim bi atë pasirit ma nuk kohërin nga mbërë. Bi Muhammedin a.s. Dhe zëmbe si tërë, jemë në mujnë e shajtë, jemë në një koqër të shajtë, po duhet gjithë të dimë, që koha nuk e shajtë rënë askenë. Ashtu sikur edhe vene nuk e shajtë rënë askenë, nuk e shajtë rënë askenë. Nështë të krejtë jetën tonë mund e kalën në në kohë të shajta, por i shajtë nuk mund bëhet. Nështë të gjithë jetën tonë mund e kalën midis qabës, midis medinës, midis kutës, po ato vërë shajta që shajtë nuk bëhet. Ebu Dërda radiallahu anhu në shakit e amërë sallet, i shkru një letër shokët të ti Selmanit radiallahu anhu dhe i tështë, e janë vendin e shajtë, e janë vendin e shajtë, Sot, el ardu la ju qatë bisu e hada, jakëtën shkretën, toka nuk e bënë shajtë askan, wa innëma ju qatë bisu lërë e amelu, por njeri unë mund të shajtë ranë, vetëm punë ati. Jënë mujnë e shajtë, mos me nëri që ke mujnë shajtë ranë njerëtë, se ko ka besintor, ko gjyna qarë, ko shumë njerë që ka dhe në këtë mujnë, ose nuk ka njeri që është gjallë, vetë që ku me ka dhe në këtë mujnë. Po kjo muj, i banë të shajtë, betëm ata njerë që punoj. Betëm ata njerë që kanë punë me vete. Betëm ata njerë që kanë dërtu anije në shpëtimit për me kalu të problemë, ose këtë dënjo. E lusër Allah në zdojë, që të najatë për njëzim të shëndoshë, për njëzim të pasë, halat, najatë dhije të shëndoshë, që najatë punë të pranume. E lusër Allah në zdojë, që na jetë në nërën gjenetin, po të në nërën e dhe gjithka që në afrën të gjenetin, në lakon nga zjarë, e të në lakon nga qita ato fjallë dhe ato punë të cilat në tëjnë të zjarë. E lusë Allah në zdojtën që ditën e gjykimit të dalën për ati pa që bërë, me gjënohet së forjëron, nga prim tonë dhe të gjithë musliman, dhe të gjithë besimtarë. Në fundë, mos të harojmë se kemi një obligim të mënë, që kjo obligim është për njeri unë më të mirë, për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Dhe pa dyshim, kjo obligim që është salavatit dhe selami për mbite, Allahu është përbler shumë pishë. Atër më të harëm dhe salavatit dhe selami tona, pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Allahu më salli ala Muhammedin wa ala Muhammed.
كما صليت على إبراهيم وعلى الإبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى الإبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.